Nuk e si duk gjithë mesazhi i Erben Ahmetit, ne munduam ta diskutonim pak me Flogertin dhe me Polin pak më herët, por do doja edhe qëndrimin tënd tani si nëse mund ta zbërtejmë qëndrimin e Ahmetit. Tani unë e shoh që profecia jon për të rënë PS-ja nga pushteti do ishte përçarja e PS-s. E vetmja mënyrë që mund biri nga pushteti. Dhe tani po shikojmë një përçarje totale midis gjeneralëve. Erben Ahmetaj është një aktor shumë i fuqishëm në Partinë Socialiste. Një njeri me peshë i cili ka ardhur në politikë si një biznesmen i suksesshëm me miliona euro të deklaruara. Kështu që ka një alibi shumë të fortë për gjithë të ardhurat e veta. Nuk është se ka ardhur nga hiçi edhe u pasurua një ditë bukur si shumë zonja që kemi parë që kanë qenë me kputc me shapka me gishtë dhe tani e kanë çantën 35.000 euro, 40.000 euro. Ajo çfarë dekriptova në mënyrën më në qasje më realiste ishte Erben Ahmetaj i bën karshillëk qeverisë dhe i thot mo nuk më bëni dot asnjë gjë. Domethënë i del drejtësisë së re që po e kërkon me 117 vota pro, 3 abstenime dhe as i kundër. Edhe i thot unë do vi, do gjykohem kur të po kur ket kur ta vendosun që aty ekziston liria. Praktikisht ka rrëzuar gjithë pretendimet e qeverisë për 10 vjet për një drejtësi të re. Sepse po flasim për numrin 2 të qeverisë, zëvendës kryeministri. Dhe në qoftë se zëvendës kryeministri thotë që kjo drejtësi e re është ndërhyrë, atëherë gjithë sistemi që ka i minuar. Pra, ose kemi të bëjmë me Erben Ahmetaj i cili ka vjedhur inceneratorët dhe po krijon një lloj alibie, ose kemi të bëjmë me një gjuetish trigash. Ti te kush je më shumë? Mua nuk më intereson fare. Jo, në ato që shef. Ja ta shpjegoj shpejt. Unë nuk më intereson fare sepse unë e di që si Tiki Beni, si Tvi Hyseni, ne do flasim për të njëjtën gjë sepse legët do vidhen prap. Ktu nuk është problemi i individit, tu është problemi që individi që futet në sistem. Pra sistemi që për, ajo postulati Ramos, nuk është individi por sistemi. Tani ideja është, mua nuk më pëlqeu fare as qasja e kryeministrit sepse pa shumë nervoz. Mua më ngjajti si Enver Hoxha. Pra mjaftonte që thoshte tani patatja nuk është bukë por e gjell. Me atë intonacionin e vete, i thaj pështyma, i thaj gjua, sepse janë bërë skandalet në përditshmërinë e vete dhe po i mbaron dhe retorika për t'i mbrojtur. Dhe po t'i shikosh gjithë skandalet që kanë ndodhur dhe deklaratën publike të kryeministrit ton kanë një mërus për bashkët. Pra hyrja edhe mbyllja janë një lojë. Zhvillimi ndryshon bazë të aktorëve të skandalit, që do të thotë këtu qeveria ka rënë fare. Sepse ka skandale, më fran, të merret zëvendës kryeministri të akuzohet për inceneratorët, për vjedhje, për gjitha, dhe është një minister i cili nga kabineti vetë, shefja kabinetit vetë, ju zbulua që pastruse i kishe vjedhur 500.000 euro. Se kjo është lebetice pastaj. Dhe në qofë se ne veflasim për këtë, unë e shof një luft, një rivalitet midis Erion Vilijet edhe Erben Ahmetajt. Pra është luft shumë e madha. Dhe koka, falëse, ka markohen, koka që e mbretit e Luigi 16, me deklaratën e famshme që a ishte brillante, pra Erben Ahmetaj ka bërë një fjalim brillant, një shpjegim brillant, me metafora duke i treguar gjithë armiqtë të vetë, të klasës vetë, sepse loja mrena lojt është më e egrë se sa loja me kundështarin. I ka treguar që edhe mbreti bie një ditë. Pra, Erben Ahmetaj nuk është një njëri do si do, nuk është një njëri që nuk ka lidhja, një njëri që nuk njef, një njëri që nuk ka informacion. Erben Ahmetaj për bën presionin gjithë qeveritarve që unë di shumë për juve. Që që mbylleni. Oke, da një kuptoj. Presionin që bën, dëvëndalën pak, i bën presion politikës, por në këtë moment, Flogerti është Spaku në lojë. Pra, a i nuk do t'i bëj presion politikës, shri dhe ka politika me Spaku, Spaku është i pavarur. O Sim, e di patjetër, di si është historia, se e tha pak më herët edhe Poli. Historia është që Spak po bën punën e ti. Po. Dhe ata që sulmojnë Spak, ose vën diskutim Spak, pavarësisht se Spak sigurisht që nuk është perfekt, se do ishte absurd dhe ta thonim, se nuk ka asgjë perfekte askund jo në Shqipëri, është Spak dhe është shumë më mirë nga çka që ndritësia. Dhe Erben Ahmetaj duhet mirë kuptuar më. Erben Ahmetaj është në akuzë. Në akuzë po përdor gjithë gjërat. Sigurisht më, ç'a preti që shkoj ai para bankës të akuzuarve dhe thotë po unë e bëra fjala vjen? Jo më jo, ai do vën dyshim çdo provë që ndërton SPAK, do vën në dyshim legjitimitetin e SPAK, institucionin e SPAK për shpëtuar veten.
është në drejtën e tij, nuk po bën asgjë gabim. Po mos e bën bisedë. Jo, e bën si bisedë. Një pyetje, kam. Më thoni një herë që një pasur ka bërë burg. Flasim realisht të bërë tani, mos flasim që do vej Arbena Mela ka për të bërë burg, sa do bëj burg gjyshja ime në varr 23 vjet.